Ngritja e një muri përgjatë kufirit me Meksikën vazhdon të jetë fokusi i përplasjes që ka mbyllur pjesë të tëra të qeverisë së Shteteve të Bashkuara, ngërë që ka hyrë tashmë në javën e tretë. Pasi u takua me ligjvënësin në shtëpinë e Bardh për të dytën herë gjatë kësaj jave, presidenti Trump tha se ai mundet të ndërtojë murin edhe pa miratimin e Kongresit. We could call a national emergency. Mund të shpallim gjendjen e emergjencës kombëtare dhe ta ndërtojmë me shpejtësi. Kjo është mënyra tjetër si mund të bëhet, por do përpiqemi të realizojmë një herë përmes negociatave. Presidenti kërkon rreth 5 miliard dollar për të ndërtuar murin kufitar dhe refuzoi ofertën e kryetares së dhomës përfaqësuesve Nancy Pelosi për të rihapur qeverinë nëpërmjet një financimi të përkohshëm 30 ditor të Departamentit të Sigurisë Kombëtare, duke i dhënë kështu më shumë hapësirë negociatave. Nuk mundemi ta zgjidhim pa rihapur një herë qeverinë dhe ja bëm të qartë këtë presidentit. Mbi 800.000 punonjës federal janë të pezulluar ose po punojnë pa pagesë. Kreu i demokratëve në Senat Chuck Schumer tha se ai i bëri thirrje presidentit Trump të mos mbajë peng amerikanët. Ai kundërshtoi dhe madje tha se mund ta mbajë qeverinë të mbyllur për një periudhë shumë të gjatë, për muaj, madje edhe vite. Presidenti Trump e konfirmoi deklaratën e tij dhe i ftoi demokratët të dërgojnë negociator për të takuar me këshilltarët e tij gjatë fundjavës, si dhe sinjalizoi se mund të jetë i hapur për të marrë në konsiderat legalizimin e statusit të emigrantëve të paligjshëm të ardhur në SBA në moshë të mitur. Presidenti tha se punonjësit federal e mbështesin mbylljen e qeverisë. The people that won't get next week's pay. Njerëzit që nuk do të marrin rrogën javën e ardhshme apo gjatë javëve në vazhdim, në të vërtetë thonë, zoti president, vazhdo. Kjo është diçka shumë e rëndësishme. This is far more important. Një sindikat e punonjësve federal ka ngritur një padijë gjyqësore ndaj administratës Trump, bazuar tek fakti se punonjësit janë detyruar të punojnë pa pagë, duke cilësuar këtë si asgjë më pak se ç'njerëzore.